Veteranët e ushtrisë lirimtare të Kosovës nuk besojnë në pastrimin e listave të veteranëve dhe invalidëve nga ana e prokurorisë. Ata thonë se zgjidhje rreth kësaj mund të bëhet me formimin e një komisioni ad hoc i cili do të kontrollonte çdo aplikacion. Smail Elezaj, kryetari organizatës së veteranëve të luftës së ushtrisë çlirimtare të Kosovës, ka thënë për Tribuna Channel se shkaktar kryesor i kësaj gjendjeje është ligji i miratuar në kuvendin e Kosovës. Mendoj që është i rritur numri i veteranëve dhe shkaktari kryesor ka qenë ligji i miratuar në Parlamentin e Kosovës, sepse ja një statusin veteranit atij që është inkuadruar në UÇK muaj në fundit, ndërsa nuk ja një atij ushtarit që ka qenë një vit në UÇK dhe për ndonjë arsye muaj në fundit të shkëputur nga radhët e UÇK-s. Prokuroria vështirë që mund të ndikojë në zvoglimin e veteranëve. Mendoj që do duhet të formohet një komision ad hoc që të kontrollojë çdo aplikacion dhe të vërtetohet numri i veteranëve. Elezaj ka thënë se nuk lejojnë që të shkoputen pensionet për veteranët nga se mendon se propaganda për numrin e rritur të veteranëve është e madhe nga se, siç tha ai, nuk paguhen 46.000 veteran, por rreth 23.000 sepse të tjerët janë në marrëdhënie pune. E ministri i punës dhe mirëqenjes sociale, njëherë zëdhënësi i qeverisë Arban Abrashi, ka thënë për televizionin se verifikimi i listave është në proces, ndërsa për pagesën e pensioneve të veteranëve kanë siguruar 7 milion euro. Tribuna Channel ka kontaktuar edhe me prokurorin për të marrë informacione lidhur me procesin e verifikimit të listave, por ata nuk i janë përgjigjur interesimit të televizionit.